Fatme Shehudi. Për fond, shkurtimisht, a guxoni pyetje? Po, guxon kreti s'ka dush. A lidhet se shikoj ç'të ke guxon. A lidhet arrestimi i krerëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës me bisedimet apo dialogun Kosovë-Serbi? Nëse Serbia pranon Kosovën, a do thotë kjo që ata do të jenë të lirë dhe do të jenë në Kosovë? Krerët e ushtrisë lirimtare të Kosovës se zgjinden në Hagë padrejtisht në mënyrë të padrejtë dhe ata do të kthehen të lirë në Kosovën tonë të dashur dhe ne do t'i presim me durëtërkitje dhe me shpirtin më të madh të shqiptarit për arsye se ata janë themelues të këtij shteti. Absolutisht, bravo. A do të zgjohet kjo sipas informacioneve tua, Fatme? Mundet me zgjat, po kjo është një gjykatë politike e cila ku kom bot gjykatë një etnike, nuk ka kërkun. Pra vetë vetiu e kryen këtë, ata jenë ka naturisht jenë paraburgim edhe nuk e një, edhe na po e vujmë së bashku me ta, por jëm i bindun në emër të Allahit, të Zotit edhe në shpirtin e shqiptarit që ata do të kthehen të lirë edhe në mesin ton mas lartë dhe në vitin 2025. Bravo, bravo, bravo. Unë i kisha falendru shumë për fond, që kam ju thonë tjetër, falendirit Butrinjës edhe Fatme Shehullit që ishte me neve sonë të pas kjera ngus, po? Falendirit dhe vitejës, Adri, për ato që na ke mund, që na bunat për e por ata djemë të i përshëndetës shumë, ishin tjash zakon shumë se... Njohën e bile kishe diska, tha? Po, sigurisht e nuk e di si se njohën. Masane, tha, është masane i kanë zemë si se njohën, po. Por, ishin ashtë fuqishëm që... Kani me ftyra kështu si e u leksja. Ko nevoj Kosova, por asit djemësh të fuqishëm, se valaj... Pra të qiqi që shtu këmi apo, vishë pësovë. Si përre... Këni e mosi. Valaj në ke thonë atit, po nësë përmuj me thonë që ka thonë ajë. Kështë e trishtu shumë opozisë. Falënderit shumë për ftesën, falënderit për mikpritjen, falënderit edhe për juve Bendi, për sigurisht, muziken e jashtë zakonshme, falënderit gjithve juve. Shqiptarë, ku të që jeni, ju duhe shpirtnisht. Falënderit, bravo. Që dura, Fatme Shehulli, me neve sotë, falënderit shumë, Butrinja Rishtoku, Gjafës, falënderit shumë, Gjafer Ametaj, publiku sonte, Besa Sekuritit, gjithve kamermonav, sigurisht tu. Pa tjetër, stafet realizus, pa ta, Bendit. Nuk koje, qërë par Bendit e kemë, mrekullushëm. Nga Tirana. Nga Tirana, Albini. Nuk, Tirana, mëre, Tirana, mëre. No. Tash më s'me pas shiku një kështu. Për fund, njallon me dhjë Gjafer Ametaj. Ai qikësit të jetë kësë kërë.
po em razin, aj qik si të jetë kështet, në tyrenin e pojme. Edhe ku po kënojna, oh, e vullnete, edhe ku po kënoj sandri, sot e me vullnete, dhe koj shia shok, sot, doj me djeke, oh, dhe koj shia shok, Haide, Ferezaie! Sot me po duje.